Orë të parë të mëngjesit të sotëm ka rikthyer frikën dhe ankthin të banorëve të qytetit bregdetar. Shkaku është bërë rikthimi i lëkundjeve sismike. Sipas MSC-s, tërmeti është regjistruar në orën 3:50 minuta me magnitud 3.5 ball të shkallës Richter. Thellësia e tij ka qenë 2 km, ndërsa epiqendra është regjistruar 24 km në veriperëndim të qytetit të Durrësit. Nuk kanë munguar edhe ata që kanë lënë banesat e tyre duke dalë jashtë të shoqëruar me frikën e ndonjë gjobe të mundshme, sipasojë orës policore që nuk lejon lëvizjen e këmbësorëve apo qarkullimin e automjeteve. Deri në orën 6 të mëngjesit.